Nuk mund të vinim në qytetin e Vlorës dhe mos të takonim kapitenin e skuadrës së futbollit të Flamurtarit, Andi Ribaj. Andi, kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua. Jemi takuar pikërisht në stadium, në një nga vendet ku ti kalon shumicën e kohës, në këtë qytet. Sa vjet u bën te Flamurtari? Ky është viti i tretë. Kam marrë para 3 viteve te ekipi Flamurtari. Edhe do vazhdojmë të shikojmë si do jenë projektet, të vazhdojmë për vitet më mbrapa. Si ka qenë ky rrugëtim te Flamurtari? Si do ta kujtohej që nga dita e parë edhe? Shiko, unë e kam pas dëshirë, kam pas ëndër që të kem qenë pjesë e Flamurtarit, që të isha, domethënë. Dhe realizova këtë dëshirë, po në ditë e parë që kam marrë dhe deri më sot, ka qenë një, ka pas dhe ato të mira dhe të këqija të saj, sepse vitin e parë ne u futëm në Europa League, vitin e dytë ram në kategoria dhe tani jemi në kategori të parë dhe kemi një ndeshje play-out për të shpëtuar sezonin. Flamurtari, e thatë edhe ju që është në kategorinë e parë. Si kapiteni kësaj skuadrës, pse mendoni që ndodheni në këtë pozicion? Ndoshta synimet për të qenë Superliga apo më lart? Ekipi ka pas ato, siç të thash më parë, ato problematikat e saj. Ato i ka mbajt presidenti të gjitha gjërat që kanë ndodhur. Këtë vit presidenti donte, kishte dëshirë që pjesa më e madhe të ishin pjesë e Akademisë Vlonjate. Ju dha mundësinë të gjithëve që të shpreshin në fushën e lojës edhe është pak sa kjo do të thotë që do të bëj një ekip që ka më shumë në përbërje. Po, atë kishte dëshirë sepse ishin çuna të rinj edhe po është pak e vështirë me të thënë drejtën në punën e sportit për arsye sepse me djem të rinj normalisht nuk kanë atë eksperiencën e dur, kategori e parë shumë e vështirë, e egër, edhe ata na dita e parë që kanë ardhur këtu janë arritur shumë për mendimin tim, edhe besoj që vitin tjetër do janë akoma më lart. E kuptoj. Cilat janë synimet e ekipit Flamurtarit për sezonin e ri? Për sezonin e ri ne duhet mbarojmë këtë sezon, siç të thash kemi një ndeshje pasnesër me Elbasanin. Edhe kemi një ndeshje play-out për të qëndruar në kategori, pastaj do ulet presidenca me stafin dhe të vendosin se çfarë synimesh kanë për vitin e ri. Ju jetoni në Fier. Kjo ishte një bisedë që ne bëm paraprakisht intervistës. Jeni nga Fieri, jeni nga Vlora? E kam pak të ndërlikuar sepse prindërit e mi janë të dy vlonjat, po babai pak më e vështirë sepse normalisht që ka shumë lojtar. Rritet konkurenca. Normale, janë të gjitha komponentët janë brenda. Si e ka parë familja angazhimin tënd në futboll? A kanë qenë suportu? Sepse ti e di shumë mirë që prindrit tanë jo gjithmonë janë dakord me zgjedhjet tona një. Baba im ka qenë shumë
Andi, dua të pyes si nis një ditë e zakonshme e jotja përveç angazhimeve në futboll? Zgjohem mëngjes, dal pi një kafe, kthehem, ha drekën që të vit përgatitem për stërvitje. Pasi mbaroj drekën, dal pi një kafe në lungomare sepse është super ambienti. E vërtet. Relaksohesh pas një stërvitje të lodhshme edhe pastaj shkoj në fjerm. A ke miq në ekip? Miq të mirë? Po, kam miq të mirë. Kam Moçkën, portierin, kam Vite që e njoh. Ai është mosha ime, kurse të tjerët janë më të vegjël. Kam Mateo Qarin, Diamantin që ri më shumë, me Tanin, me këta shoqërohem më shumë. Të tjerët gjithashtu i kam shumë shok të mirë dhe me të gjithë pi kafe. Normalisht e bëj, kapiteni. Nuk, e, norm, jo, dhe... Duhet t'i ruash atë balancë. Po, normalisht, dhe kur nuk kam qenë kapiten, unë atë ashtu e mësuar si njeri edhe pi kafe me të gjithë, sepse... Nëse do ktheheshe pas, a do bëj po të njëjtën zgjedhje, më thonë zgjedhje futbollin si profesionin tënd? E ke menduar ndonjëherë? Të gjithë kur janë të vegjël, me qa shikojmë... Zgjedhin me zemër. Normale, sportin e zgjedhin të gjithë futbollin, dhe në përlagje të gjithë që të vegjël edhe goca po shikoj tani të vogla, lozin futboll me meshkujt, me djemë do me thënë, është bërë një gjë shumë e bukur tani, po unë do të zgjidhja për sëri këtë gjë. Po, do të zgjidhja futbolit, po a do të zgjidhja sërish për qëndruar në Shqipëri? Nëse do shta po të kishe tentuar më shumë, apo të ishe... Në kohën që brezi që jam unë, ka qënë pak sa e vështirë. Kjo lëvizja në për... Po, të lëvizje jashtë. Jashtë, po, e vërtetë. Tani, çdo gjë është liruar, është më ndryshe, është më mirë, më bëhet qefi edhe për ta djemtë e ri që kanë hapësira, që të vazhdojnë sportin jashtë. Po, në qoftë se edhe unë do kisha bërë pak më mirë nga ana ime, normalisht edhe mund ta kisha mundësinë më shumë, sepse unë kam lozë një vit në Izrael. Po, do kisha një mundësi akoma më të mirë, po të kisha bërë akoma më mirë për veten time. Ti nuk e bërë akoma baba, por sigurisht unë ta uroj së shpejti. Nëse do të kishe një djalë, do ta përfshije në futboll, do këmbullje që ai të ishte në gjurmët e tua. Shiko, gjërat edhe. Më mirë të zgjedhë një fushë tjetër, edhe të jetë i kënaqur me veten e tij. Jo mos të jetë i kënaqur. Ky ishte ndoshta edhe një mesazh për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Gjithsesi Andi, unë të uroj shumë sukses tek Flamurtari. Ishte kënaqësi që na pritën në ekipin e Vlorës. Dhe jam pikërisht në lungomarën e qytetit të Vlorës, vendosa që ditën e sotme vizitën në qytetin e Vlorës ta mbyll me një shëtitje. Një shëtitje në lungomarën e famshme me një vajzë nga Vlora. Përshëndetje, Eriona. Përshëndetje. Shumë faleminderit për ftesën dhe që më bëtë pjesë të emisionit tuaj. Desha ta mbyll me një qytetare nga Vlora, me një vajzë për të mësuar më shumë se çfarë realisht ndodh në qytetin e Vlorës, si ka nisur ky sezon turistik, si e shikon ti, edhe të shoh me biçikletë. Është ndonjë nga gjërat të shoqëron mos të tepërmi? Në fakt, unë kam lindur në Saran, mirë po që një vjeqe dhe deri në sot jetoj në Vlorë, kështu që më së miri mund të quajmë vajtë Vlore, rritur këtu. Normalisht, ne të gjithë jemi më së shumë të vedishëm, që Vlora ka pësuar ndryshime drastike qoftë përsa i përket infrastrukturës dhe investimeve të bëra, por që në mënyrë të drejtë për drejtë kanë ndikuar edhe në mentalitetin dhe emancipimin e vlonjatëve. Kështu që edhe fakti që unë sot kam ardhur me biçikletë është jo pa qëllim, por për të treguar se është një nga ato ngjarjet që nuk ishte mësuar kishinim vite më parë, kështu që lungomarja dhe gjithë investimet në infrastrukturë kanë sjellë edhe një lloj ndryshimi dhe përmirësimi në mentalitet, duke filluar edhe nga përdorimi i biçikletave, ku gjatë viteve të fundit janë shitur biçikleta më tepër se gjatë gjithë kohës së viteve të shkuara. Kështu që tregon është një lajm i mirë, jo vetëm për qytetin e Vlorës, por për gjitha qytetet e Shqipërisë. Do të pyesja midis Sarandës dhe Vlorës, këto zgjidhje, një vajzë e lindur në Sarandë dhe që një vjeç
jeton në qytetin e Vlorës? Kjo pyetje është pak e vështirë, ti jam e sinqert, sepse rrënjët e familjarëve të mi, babai tim nuk mundet do t'i hedh poshtë. Megjithatë, janë që të dy qytete shumë bukur, fatmirësisht bregdetar, me karakteristika tipike të njerëzve si në Sarandë dhe në Vlorë, kështu që unë mendoj që miksi të dyjave është shumë mirë. Mos më thuaj që për pushime shko në Sarandë. Jam në Vlorë, në Dhërmi dhe në Sarandë shumë shpesh. Në të gjithë jugun, po. Jona, ti e di shumë mirë që shumë të rinjë, të cilët diplomohen në Dega apo në fushat të ndryshme, largohen nga qytetet e tyre për kace dhe të gjithë synojnë të jetojnë në kryeqytet në Tiranë. Ti pse nuk e ke bërë personalisht këtë zgjedhje? Nuk është që nuk e kam menduar ose nuk jam tunduar, që t'jem e sinqert. Unë edhe universitetin e kam bërë në Vlorë, Universitetin Publik të Ismail Qemali, dhe gjithë punësimin tim në këto 10 vite e kam pas në Vlorë. Të ardhurat kanë qenë relativisht shumë të mira, kështu që është e kod ndonjëherë të synojmë kryeqytetin, kur të ardhurat janë shumë mira dhe shpenzimet janë minimaliste. Aq më tepër pastaj që ne jetojmë në një qytet shumë bukur, ku Tiranësit vinë çdo fundjavë, ne shijojmë çdo pasdite, pse duhet domosdoshmërisht. Me siguri nuk e ardhur në Tiranë për faktin se Tirana nuk ka det, jam e bindur. Tani në moshën tonë, që jemi në një moshë relativisht të re, synimet për karrierë janë shumë të mirë kuptueshme nga gjithë ata të rinj që vendosin ta bëjnë këtë ndryshim. Dhe unë ndoshta nëse do më ofrohet ndonjëherë në të ardhme një ofertë punësimi që s'do e refuzoja, do ta bëja këtë sakrificë, por rikthimi në Vlorë do ishte shumë shpesh. Aktualisht ku punonin? Unë gjithmonë kam bërë më tepër se një punë, edhe tani. Unë punoj shefe komanduar në rezidencat ushtarake të Ministrisë së Mbrojtjes, jam gjithashtu dhe në një punë part-time, sepse kështu ma lejon kontrata. Në tre bashki si mentore, në bashkinë e Divjakës, të Fierit dhe të Selenicës. Një ditë e zakonshme si nis dhe si përfundon? Ndryshon shumë fundjava nga java, normalisht. Gjatë javës unë jam nga mëngjezi deri pas ditë e vonë në punë, kështu që kënaqësia maksimale është thjesht ndonjë yoga që unë e ushtroj me një mësuese shqiptare shumë profesioniste. Ose në një shëtitje thjesht deri në lungomarë dhe pastaj kthimin në shtëpi. Ndërsa fundjavat janë normalisht më të organizuara për të marrë më tepër satisfaksion, për të qëndruar më tepër në natyrë. Po tani normalisht kemi filluar edhe pak plazhin, kështu që kemi kaluar një periudhë të vështirë, në jo vetëm Shqipëri, por në mbar botën, edhe jemi në fillim të sezonit turistik. Ti punon edhe në bashki, punon kudo. Në sektorin shtetëror doja të pyesja, kanë filluar përgatitjet për qytetin e Vlorës, me sa informacion mundesh të kesh ti? Normalisht është të themi një dakordësi që biem gjithë që periudha e pandemisë ka qenë shumë e vështirë, qoftë nga ana ekonomike edhe nga ana psikologjike, duke qenë se shumë persona kanë humbur edhe njerëz të tyre. Ajo që është vënë re konsiston në një mbështetje që themi shteti dhe bashkit me aq sa kanë mundur kanë dhënë për qytetarët dhe për biznesin. Këtë vit jemi shumë optimist nga informacionet e mia në tavolina me miq dhe të njohur, thuhet që janë të themi ezauruar rezervimet në hotele në shtretër pranë Vlorë për periudhën kohëri gusht, që ky është një lajm shumë i mirë. Mendoj që dhe vaksinimi do të sjellë një ndikim shumë pozitiv për sa i përket lëvizjes, bërjes së aktiviteteve, të lejuarit për t'u argëtuar nëpër klube, duke qenë se janë biznese që gjenerojnë të ardhurat, kështu që e shoh me shumë optimizëm sezonin veror 2021 për Vlorën, por pse jo edhe më gjerë se sa kaq për gjithë Shqipërinë. Dua të kalojmë pak personalisht te Jona. A ditë gatuash? Cilat janë këto pasionet e një vajze nga Vlora? Unë në fakt mos më thuaj që është shumë pasion. Jo, jo. Mund të jenë një ndër gjërat e vetme që se kam bërë. Më të zakonshme për vlonjatët. E vërtet. Por jo për femrat ai shumë. Në fakt unë kam qenë edhe në kurs gatimi, në një nga restorantet më të mirë në Vlorë. Ata ofronin para 10 viteve në Mosgaboj, një mundësi ku bëje kursin falas, ndërkohë që ndimoj edhe në kuzhinë biznesin, dhe e kam bërë. Kështu që përsa i përket kuzhinës, jam shumë e mirë.
Pastaj përsa i përket hobeve të mia, më së shumti janë shëtitjet në natyrë, yoga që e përmenda pak më parë, piktura është një tjetër hobi që më merr kohë dhe nuk e ushtroj ai sa unë do doja, megjithatë sa herë që gjej pak kohë lirë midis gjithë angazhimeve i dedikohem. Dhe pastaj të themi gjithë këto hobet që ne vajzat kemi kërcime patjetër, të kujdesemi për veten, absolutisht. Duke qenë se jemi në qytetin e Vlorës, jam e sigurt që janë duke na ndjekur shumë zonja nga gjithë qytetet e Shqipërisë, edhe doja që të zbuloje këtë recetën më të famshme në Vlorë. Më është një pyetje që e bëj shpesh. Recetën e gatimit po thua? Po. Shiko, Vlora duke qenë që ofron produkte shumë të freskëta, kryesisht të detit, nuk do ndonjë shkencë të madhe që të gatuhen shishëm. Kështu që mjafton që të jenë freskëta. Personalisht i konsumoj shumë, duke qenë që e kemi fatin e mirë për t'i gjetur të freskëta shpesh. Dhe peshku dhe fletat e detit për mua janë recetat e mia të preferuara, pastaj personalisht nuk di çfarë të them për zonjat, se varet nga cilat zona na ndjekin. Jona, ishte një kënaqësi. Shumë faleminderit. Që këtë pas dite, shëtitjen e lungomares ta bënin të dyja bashk. Sigurisht që shëtitja nuk do të përfundoj këtu, ne do të vazhdojmë bashk të shëtisin dhe të më njohësh akoma më shumë me zonat turistike të këtij qyteti. Dhe në fakt doja ta bëja edhe pyetje. Nëse vim në Vlorë, ku duhet të shkojmë? Unë në fakt kam 10 vite që jam part-time pjesë e televizionit, moderatore sikurse edhe ti. Dhe vjetë kemi nisur një emision që konsiston pikërisht në këtë pyetje që sa po më bëre, në promovimin e 10 pikave turistike në Vlorë. Pra, dikush që vinë nga Shqipëria, nga qytetet e tjera, ose nga jashtë, ku dhe çfarë duhet të bëjë. Vlora fatmirësisht ofron jashtëzakonisht diversitet shumë madh për sa i përket vendeve dhe gjërave që dikush mund të bëjë si vizitor. Duke filluar që me shëtitjet me anije në Sazan Karaburun, që është një must do, patjetër. Pastaj te pjesa historike, Manastiri i Zvërnecit dhe Kanina, gjithashtu kush nuk i ka parë duhet i vizitoj, si për natyrën edhe për sa i përket historisë që ka. Por edhe zona më poshtë Vlorës, Edukati, Tregjasi, Torikumit, ka shumë çka çfarë të ofrojë në histori, në kulinari, në njerëz. Dhe mendoj që Vlora është i vetmi qytet ku të ofron shumë llojshmërinë të gjitha kategoritë e gjërave që një njeri mund të bëjë. Si ai që është i apasionuar pas gatimit, gjen mish, gjen peshk, gjen gatime tradicionale. Dikush që është i apasionuar pas natyrës, gjen mal, gjen det. Dikush që është i apasionuar pas sportit, absolutisht shëtitje me biçikleta, por edhe fluturimet me parashut janë shumë të themi të arritshme këtu. Kështu që ka shumë çfarë mund të bëhet në Vlorë. Pra i zbulua të gjitha, nëse doni të vini në Vlorë, në fundjavë apo për pushime, Jona na njohu me disa zona ku duhet të qëndroni dhe duhet të shkoni pa tjetër. Ne do të vazhdojmë shëtitje në Lungomare, unë ju falenderoj që na ndoqët edhe këtë javë në ekranin e News 24 në emisionin Fit Station, duke uruar të gjithve, javë të mbarë, mirë pafshim!